Po, ambasador, duke ndalen pak te qëndrimi i qeverisë së Kosovës, po ju pyes tashmë si zëri zyrtar i Kosovës tu në Tiranë, lidhur me reagimet e Josep Borrell për arrestimin e një krimineli në jug të Mitrovicës. Si është përgjigjja ndaj kësaj gjëje që thotë mos dalin FSK-ja, mos dalin forca e policisë, mos dalin në Mitrovicë? Për FSK-n ju dini, ka një marrëveshje të mëhershme, ju ndiqni me përditshmërinë edhe mund t'ju jap kompliment me sa pedantri i ndiqni proceset dhe i njihni nga emisionet tuaja. Sa për këtë rasti, ju dini, aty ka edhe pranie e faktorëve ndërkombëtare, forca ndërkombëtare, edhe Kvori, edhe Euleksi, dhe më thonë, ajo është çështje e vlerësimit tyre, ata dinë edhe kush hodhi gur një ditë më parë mbi forcat e Kforit. Po, në Zveçanë dhe Zubin Botok. Dhe pse ndodhi kjo? Pastaj edhe veprimet tilla, dhe më thonë, prania tyre njerëzve nuk të letë të qetë, se mund të zhvillohen ato procese normale që ne i synojmë në përditshmërinë e veprimeve tona. Më thonë, me që përmendët Kforin, Qeveria e Kosovës, dhe po gjithmonë përjetoj me Qeveria e Kosovës, sepse duaj qëndrimin e Qeverisë së Kosovës, dhe jo tuaj, pa dyshim e vlerësoj qëndrimin tuaj, por ju kam thirrur si ambasadori i Kosovës dhe jeni zëri i Kosovës tu në Tiranë. Duke ndalur tek ajo çfarë ndodhi në veri dhe tek tre policët që e nisëm që në fillim të bisedës, Kfori tha, nuk e dim ku janë ndaluar. Unë për këtë nuk mund të komentoj. Okay. Nuk mund, sepse nuk e di, dhe më thonë. Supozimi është sepse dikush e din të vërtetën. Ne mos ndoshta Kfori ka dashur të ruaj balancat edhe në rast. Kjo hyn te hipoteza, domethënë që unë nuk i preferoj ose jam për biseda shumë më të lira, domethënë të por në këtë rast me rëndësi që Kfori është aty, Kfori është ndër struktura ndërkombëtare me reputacion shumë të lartë në Kosovë, ka respekt për Kforin, edhe në gjitha sondazhet ka marrë besueshmëri të lartë në mes në qytetarëve të Kosovës që është për të vlerësuar, apo jo. Sa i për këti rasti, ka supozime, ministria jonë, kompetentet tonë, ekspertet tonë e kanë bërë me dije saktësisht lokacionin. Ne përshëndesim gjithë që jenë angazhuar për këtë rast, e sidomos falenderojmë dhe përshëndesim ata individ dhe shtete që nuk kanë dyshuar në vërtetësin e informacionit dhënë nga Kosovë. E informacionit të dhënë nga struktura tona kompetente, Ministria e Rendit. A do dalë një ditë, në base nuk e di, do me thonë, por flitët thuhet që mund të ketë GPS-a që saktësojnë me milimetra lokacionin, por nuk më takon, nuk mund të di.